Andaj, a duhet kemi frikë nga furnizimi? Wallahin, a kemi frikë nga vdekja? A ka dikush për juve që frikësohet, thotë, mu s'ka me marrë vdekja kur, ku për muë, i mirë jone që ka me bonë, s'ka me vdekë kur. A ka dikush që thotë kështu? Jo. Pse? Për dhe këta që s'falen, edhe këta që s'agjerojnë, edhe këta që s'besojnë, edhe këta që i besojnë budës e lopës e idhujve, zjarit, edhe këta e din bindshëm se kanë me vdekë. Interesant, që tu krejt e kemi një bindje. Krejt e din, edhe këta miliarderat, këta që i prin liste së pasonikave, edhe këta e din që kanë me vdekë. Që sa interesant, sa bukur kjo, bindje e forta, e qështu, qështu du të me pas bindjen, mu kështu du të me pas bindjen, që edhe risku ka me në ardhë qështu na vjen e gjeli. Janë disa hadithe interesante, një do të përmendi për i tyre, ku Imam Tabarani e përmend në librën e tij hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku ka thonë, inna rizqa la yatlubu al-abda akthara mimma yatlubuhu ajalu. Rizku, furnizimi i Allahut, e kërkon robin e lyp robin më shumë se sa që e lyp e xhelim ja marr shpirtin. A mundesh me ik caktimit e xhelit të Allahut? Jo. Qështu s'ki me mujt me jithë rizkut? E kishë me anë dikoj që e po navesh për rishu pra musliman edhe s'po punëm jo, na nuk e dim ka navje rizku. Na shte akom në rizku në Zelandën e Re, na shte akom Skandinavi, na shte akom në detin me zdhe. Unë e du të me lip rizkun, me uzgju me ko, mas namazit sabat, me dal me kërku me hulumtue. A mone ka me dal edhe kthena i sigurt që ka me marë rizkun. E sigur dikush del edhe i natosur, mos me thonë edhe i gjindosur, e ka rrugë gjind para veti, edhe kur shkon punë aty, si me konë bela. O Allah, shka i qetë, i sigurt, ti bëne punën, bere qetën, ti nuk e kinë dore, ka Allah o gjellë shanu, ti veç punën bëne.